Akuzve që lidhen direkt me punën e prokurorisë në lidhje me pastrimin e parave, të dhëna ato që do raportohen para Komitetit Manival shumë shpejt. Në kuadër të këtij aktiviteti kam miratuar dhe udhëzimin që unë e citova më lart dhe që është pritur shumë mirë nga Komiteti Manival. Janë marrë të gjitha masat në bashkëpunim me komisionerin për të drejtën e informimit publik për bërjen të mundur, bërjen funksionale të marrëveshjes me Eurojust dhe ajo nga data 1 nëntor është funksionale, është e aplikueshme. Ka marrë të gjitha masat për organizimin e mbledhjes përgjithshme të prokurorëve dhe për bërjen të mundur të fillimit të funksionimit të Këshillit Lartë Prokurorisë. Gjithashtu kam qenë angazhuar dhe kam marrë gjitha masat për të bërë të mundur më sa më takonte si drejtuese institucionit edhe krijimin dhe funksionimin e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, që janë dy institucione mjaft të rëndësishme kushtetuese. Kam reaguar duke vënë në lëvizje qoftë sektor të ndryshëm brenda prokurorisë përgjithshme apo prokurorisë të rrethëve sa herë që ka pasur një informacion apo një rast të bërë publik duke e përcjellë për trajtim në prokuroritë kompetente ose duke e trajtuar aty në prokurorinë përgjithshme, siç janë dhe rastet e fundit të sektorit të dekriminalizimit. Në këtë fazë mjaft rëndësishme të proceseve integruese të vendit, kam zgjedhur të kem një rol aktiv duke dërguar gjithmonë përfaqësues sa herë që kishte grupe pune që punojnë për afrimin e legjislacionit të shqiptar me aki të BE-s. Prokuroria është përfaqësuar gjithashtu si grupi interesi edhe gjatë diskutimeve të çdo projekt ligji apo çdo akti nënligjor që ka ndikuar në punën e prokurorisë në veçanti apo në sistemin e drejtësisë në tërësi. Gjithashtu, së fundi kam marrë gjitha masat duke raportuar punën me institucionet e ndryshme që kanë përfaqësues në Komisionin e Policisë Gjyqësore për të bërë të mundur ngritjen dhe fillimin e funksionimit të këtij komisioni që është një institucion i ri krijuar me një ligj të veçantë. Për çfarë nuk kam arritur të bëj dhe cilat kanë qenë arsyet? Duhet të thënë që ka qenë, siç e theksova më lart, një periudhë mjaft e vështirë për shkak të reformës në zhvillim e sipër, për shkak të mungesës së shumë prej institucioneve kushtetuese që parashikoheshin të ngriheshin. Por pavarësisht kësaj, pritshmëritë e publikut kanë qenë shumë të larta. Megjithatë duhet të them që pritshmëritë lidheshin me çështje konkrete, çështje që ishin hetim apo ngjykim, sepse këto janë tek e fundit ato që interesojnë secilit. Megjithatë, për shkak të kompetencave të kufizuara, unë jam e sigurt që këtu nuk kam arritur të realizoj pritshmëritë, sepse ishin hetimi është jashtë kompetencave të prokurorit përgjithshëm. Por askush nuk është kujdesur gjatë kësaj kohe, përveç me që isha personi interesuar në këtë rast, që të sqaroj një herë mirë se tashmë roli prokurorit përgjithshëm ka ndryshuar dhe nuk është më prokurori i plot fuqishëm që kishte në dorë hetimin, gjykimin, kishte në dorë gjithçka, por është një prokuror më tepër me një rol simbolik për sistemin në tërësi dhe me një rol të munguar në hetimin e çështjeve konkrete. Kështu që unë mendoj që këtu nuk i kam realizuar pritshmëritë e publikut, por kjo nuk ka qenë as për fajin tim, as për shkak të aftësive të mia profesionale dhe as për shkak të vullnetit tim, por ka qenë për shkak të kompetencave ekzistuese që ka prokurori i përgjithshëm dhe për shkak të reformës në zhvillim e sipër. Sepse kam vepruar në një terren pa asnjë institucion kushtetues nga këto të rejat. Fillimisht, siç u thash, për një vit edhe pak Këshillin e Lartë të prokurorisë, që merret me menaxhimin e burimeve njerëzore të prokurorisë, pra ka një pjesë mjaft e rëndësishme të sistemit prokurorisë. Nëse do rikthehesha pas në kohë, e them me bindje që nuk do kisha mundur të bëja asgjë më shumë dhe asgjë më ndryshe për shkak të kompetencave të kufizuara që kanë ekzistuar. Por më duhet ju them që prokuroria ka qenë i vetmi institucion që ka funksionuar me kohë të plotë. Dhe këtu ja kam arritur. Nëse do zgjidhem për një mandat, mendoj që sfidat janë të mëdha, por do veçoja disa prej tyre.
Një nga sfidat më kryesore është përmirësimi i treguzve të punës, pavarësisht terrenit ku punojnë dhe funksionojnë prokurorët, duke punuar me një ngarkesë shumë herë më të madhe se e zakonshme për shkak të numrit kufizuar të prokurorëve, për shkak të shkarkimeve të shumta që kanë ndodhur. Rritje e besimit të publikut në sistemin e prokurorisë dhe tregues statistikor të plot dhe të sakt. Edhe kjo mendoj që është një nga sfidat më të rëndësishme, sepse tek statistikat pasqyrohet dhe lexohet puna e bërë. Natyrisht çdo drejtues institucioni, kushtetues ose jo, ose çdo aplikant për qen drejtues institucioni duhet të ketë një vizion. Pra duhet të ketë një mënyrë të tillë se si është të projektuar institucionin pas disa kohësh. Dhe natyrisht dhe unë kam një vizion se ku do doja të shikoja sistemin e prokurorisë mbas disa kohësh. Vizioni im është që drejtuar nga kushtetuta dhe nga ligjet në zbatim të saj, të kontribuoj vazhdimisht përforcimit dhe konsolidimit të pavarësisë procedurale të prokurorëve, natyrisht dhe rritjes së përgjegjshmërisë së tyre, dhe gjithashtu rritjes së aksesit publikut në sistemin e prokurorisë, natyrisht pa cënuar sekretin hetimor, pasi mendoj që rritja e aksesit publikut është një nxitës shumë i mirë i përgjegjshmërisë së prokurorëve dhe të çdo profesionisti. Thelbi i vizionit tim është prokuror të pavarur por të përgjegjshëm. Përveç vizionit që është një projeksion i të ardhmes, unë mendoj që çdo drejtues institucioni duhet të ketë misionin e tij, që duhet ta përmbush ditë pas dite me objektiva të përcaktuara qartësisht. Misioni im si prokurori i përgjithshëm, nëse do zgjidhesha për një mandat, do ishte së pari zbatimi parimit të sundimit të ligjit në mbrojtje të interesave të shtetit dhe të shtetasve shqiptar, duke ushtruar ndjekjen profesionale penale me profesionalizëm të lartë dhe me efikasitet dhe në kohën e dur. Gjithashtu ushtrimi funksioneve duke respektuar të drejtat dhe liritë themelore të njerëzit, sidomos të kategorive më vulnerabël të shoqërisë që janë të miturit dhe gratë. Të jap kontributin tim në zhvillimin, në njësimin e praktikës gjyqësore, duke bërë një përfaqësim dinjitoz të çështjeve në gjykatën e lartë, më njëherë pas fillimit të funksionimit të saj. Të jap kontributin në rivendosjen e të drejtave dhe rikthimin e lirive themelore të njerëzit të sënuara nga proceset ndryshme penale që do jenë në shqyrtim në gjykatën kushtetuese, edhe kjo më njëherë pas fillimit të funksionimit të kësaj gjykate. Për të përmbushur misionin dhe vizionin tim, kam disa prioritete kryesore. Do filloja me prioritetin e parë, që është një fuqizim i drejtorisë gjyqësore në prokurorinë e përgjithshme, pasi aty do jetë pesha më e madhe e punës, më njëherë pas fillimit të funksionimit të dy gjykatave kryesore, gjykatës lartë dhe kushtetuese. Aty ngarkesa e punës do jetë shumë e madhe, pasi ka një numër të madh çështje që janë të akumuluara, një problem që të gjithë e dimë. Dhe për të bërë të mundur një punë të suksesshme aty, duhet shtuar numri prokurorëve në prokurorinë e përgjithshme, pasi aty po punohet me një numër mjaft të vogël prokurorësh, ka pasur shumë shkarkime gjatë kësaj periudhe. Dhe gjithashtu është me shumë rëndësi dhe komandimi i magistratëve, të cilët do jenë në funksionin, po themi, të këshilltarit dhe të studiuesit të dosjeve të përgatitjes relacioneve dhe punë të tjera që janë të parashikuara në ligj. Gjithashtu, një prioritet i rëndësishëm është dhe forcimi i sektorit dekriminalizimi që aktualisht funksionon me një prokuror dhe dy oficerë të policisë gjyqësore. Misioni prokurorisë nuk është vetëm bërja e shoqërisë më e mirë për shkak të ndjekjes penale dhe ndëshkimit të autorëve të veprave penale, por edhe
Një mision tjetër është spastrimi i administratës nga personat me probleme, një kompetencë që prokurori i përgjithshëm e ka nga ligji nr. 138 i vitit 2015. Prandaj mendoj që edhe ky sektor duhet të fuqizuar. Gjithashtu, do rregullohen me udhëzime të përgjithshme të gjitha fushat që janë në fundjam. Të gjitha fushat që janë ende të pambuluara me udhëzime të përgjithshme, natyrisht duke marrë edhe nevoja që kanë dhe opinionet e drejtuesve të prokurorive të rrethëve dhe prokurorëve të veçantë, të cilët janë furnizuesi më i mirë me informacion për nevoja që ka baza. Gjithashtu mendoj që të realizojë një udhëzim për veprimtarinë e policisë gjyqësore. Do ketë forcim të standardeve etike të sjelljes edhe për administratën e prokurorisë, pasi një administratë me një etikë të mirë është nxitë besimin e publikut tek sistemi i prokurorisë. Gjithashtu nuk mund të lë pa përmendur si prioritet trajnimet të oficerëve të policisë gjyqësore dhe të punonjësve të administratës, pasi janë shumë të rëndësishëm për funksionimin e mirë të prokurorisë. Në mënyrë të përmbledhur, këto kisha për të prezantuar. Faleminderit. Ju faleminderit zonja Marku, për prezantimin tuaj, qoftë për historinë tuaj profesionale, qoftë për vizionin tuaj, padyshim që këto që ju i thatë në mënyrë të përmbledhur, antarët e këshillit i kanë pas në dosjet e tyre prej kohësh dhe kanë pasur rastin të krijojnë edhe bindjet e tyre në lidhje me to. Dhe ky është rasti ynë për të shkuar pak më thellë ballafaqimit ton në këtë proces të rëndësishëm përmes pyetjeve nga ana e antarëve të këshillit dhe përgjigjeve nga ana juaj. Me që kam fjalën, po përfitoj nga rasti për të bërë pyetjen time. Pyetja ime ka të bëjë me perspektivën e bashkëjetesës midis prokurorit përgjithshëm dhe këshillit të lartë prokurorisë. Janë dy institucione, të cilat që të dyja mund të quhen të reja, duke pas parasysh portofolin e kompetencave të prokurorit përgjithshëm, që nuk është më ai që ka qenë. Ju e cekët në prezantimin tuaj problemin e vështirësive që keni ndeshur gjatë atij viti kur prokurori përgjithshëm ka funksionuar si i tillë me portofolin e ri të kompetencave pa pranin e këshillit lartë prokurorisë. Si do qoftë, unë besoj që të dyja institucionet mund të konsiderojnë të reja, pra edhe prokurori përgjithshëm, duke pas parasysh këtë portofol të ri, dhe si e shikoni në perspektiv bashkëjetese me disë tyre dy institucioneve, shikoni momente vështirësie, shikoni momente konfliktit mundshëm, shikoni potencial për përmirësim, për rritje, e kështu me radhë. Kjo është e pyetja ime. Faleminderit për pyetjen. Këshilli i lartë i prokurorisë dhe prokurori i përgjithshëm janë dy institucione që nuk mund të funksionojnë pa njëri tjetrin.